Një spektakël teatror po përgatitet për t'u vënë në skenën e teatrit Migeni në muajin shtator. Një ndërthurje e kasit të aktorëve të teatrit kombëtar dhe atyre Shkodran do të sjellin premierën Krimi është vetëm imi të regjisorës Driada Dervishi. Të mendoj që Shkodra është ajo pika e fundit, por ndërkohë e para e nisjes së teatrit shqiptar dhe mendoj që një regjisor i duhet të kalojë disa eksperjenca të fuqishme për të marrë përsipër përgjegjësinë e të qenit në një teatr me një histori të tillë. Kjo shfaqje pritet të pasurojë kalendarin e aktiviteteve të teatrit Migeni. Një përzgjedhje shumë e bukur aktorësh, ka dy aktorë në teatrin kombëtar, është një bashkëpunim i teatrit tonë me teatrin kombëtar. Bashkia Shkodër është shumë e lumtur që po fillon një projekt i tillë, kjo është një bashkëpunim shumë i mirë. Më në fund dyert e teatrit Migeni u hapën. Premierës nuk do t'i mungojë as mjeshtri i humorit Besnik Çinari. Duhet një spektator që s'duhet ta keni frikë, duhet ta respektoni shumë, por s'duhet ta keni në fund frikë. Se në këna vëndë të me minja shpasi, unë për shumë, dhe këna kënë shumë mirë, shumë herë, e strada ka kënë gjithë morë mirë, është mirë pritë, pa këna pasë edhe shpasi e dopta. Një atëherë që si këna pasë shpasi e dopta, në kanë duar të rëkitë ma shumë. Veç Shkodrës, shfaqja bazuar në komedinë George Bell dhe Lewis Vernell do të prezentohet edhe për publikun e Tiranës, Korçës dhe Durrësit.